Fort lumturi të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. E diela e sotme në kishën tonë quhet e diela para Krishtlindjes. Dhe ungjilli i shenjtë që u lexua ishte shkëputur nga ungjilli sipas Shën Matheut, kapitulli 1, vargjet 1 deri në 25. I cili na prezanton një katalog të paraardhësve të Zotit tonë Isu Krisht. Sipas këtij katalogu, nga Abrahami deri tek Davidi janë 14 breza. Nga mbreti David deri në robrin Babilonase janë 14 breza. Dhe nga kthimi nga robëria deri te lindja e Krishtit janë sërish 14 breza. Pavarësisht se dikujt mund t'i duket pak e habitshme, rreth arsyes se pse Shën Matheu përfshin në fillim të shkrimit të tij gjenealogjinë e Zotit tonë Isu Krisht, por duhet të dim se trungu familjar për dikë në kohën kur lindi Zoti ynë ishte burim i një krenarie të jashtëzakonshme. Në fakt, gjenealogjia e çdo hebreu ruhej me fanatizëm nga Sinedri. Edhe shkrimi i shenjtë e reflekton këtë aspekt të kulturës judaike, për shkak se përmban disa gjenealogji të personazheve brenda saj. Për shembull, nëse shikojmë te libri i Zanafillës, kapitulli 5, nis me trungun familjar që rrite prej Adamit. Kapitulli 10 gjithashtu tregon gjenealogjinë që rrjedh prej Noeut. Ungjillori Mathe jo vetëm e nis librin e tij me gjenealogjinë e Isuit, por ai e titullon atë libër si libri i gjenealogjisë së Isu Krishtit. Nëse dikush nga ne do të ulej të shkruante një libër, padyshim që do ta niste mënyrën e tij me diçka që të rrishte vëmendjen e lexuesit dhe t'i bënte ata që të vazhdonin leximin. Për shkrimtarin e sotëm, gjenealogjia do të ishte gjëja e fundit që mund të mendoj që të niste libri i tij. Por për Shën Matheun, në kohën që ai e shkroi ungjillin dhe për njerëzit që ai shkroi me qëllim që të rrishte vëmendjen e tyre, ishte shumë e rëndësishme të niste pikërisht me gjenealogjinë. Edhe kjo për disa arsye sipas Shën Ioan Gojartit. Së pari, prejardhja e një personi përcaktonte pretendimin e tij për tokën. Tek libri i Numrave, kapitulli 25, na tregohet fakti se kur izraelitët u vendosën fillimisht në tokën e premtuar, Perëndia e ndau në parcela për çdo fis. Dhe ja çfarë na thot shkrimi. Atëherë Zoti i foli Mojsiut duke i thënë: "Vendi do të ndahet midis tyre si trashëgimi, sipas numrit të personave. Atyre që janë më të shumtë, do t'u japësh në trashëgimi një pjesë më të madhe. Atyre që janë në numër më të vogël, do t'u japësh një pjesë më të vogël. Se cili do të marë pjesën e ti në bazë të regjistrimit. Por ndarja e vendit do të bëhet me short. Ata do të marrin trashëgiminë e tyre në bazë emrave të fisëve atërore. Ndarja e trashëgimisë do të bëhet me short midis të gjitha fisëve të mëdha ose të vogla." Kështu që për të provuar se dikush kishte të drejtë për një pjesë tokë të veçantë, duhej të provonte që ishte pasardhës i atij ose i këtij fisi. Së dyti, gjenealogjia përcaktonte pretendimet ndaj të drejtës së trashëgimisë. Nëse dikush pretendonte një pasuri ose të mira të tjera materiale nga një afërm që kishte ndëruar jetë, vërtetësia e këtyre pretendimeve përcaktohej nga gjenealogjitë atyre që ishin të përfshirë. Një rast të tillë e shohim tek libri i Ruthit, kapitulli 3 dhe 4. Së tretri, në Izrael gjenealogjia vendoste bazën e regjistrimit. Te kapitulli 2 i Ungjillit të Shën Lukajt na tregohet se kur Josifi me Marien shkuan për të regjistruar, ata udhëtuan drejt Betlehemit, sepse ky ishte vendlidja e Davidit. Dhe të dy ata ishin pjesë e gjenealogjisë së Davidit. Është e sigurt se ashtu si çdo jude që ishte i vetëdijshëm për prejardhjen e tij, po kështu edhe Shën Maria e bekuar me Josifin ishin në dijeni të prejardhjes së tyre prej vetë mbretit David. Së katërti dhe e fundit, por dhe më e rëndësishmja, çdo pretendim ndaj priftërisë apo të qenurit gjak i familjes mbretërore duhej të verifikohej nëpërmjet gjenealogjisë. Që të bëhet dikush prift, duhet të kishte prejardhjen nga fisi i Levit. Dhe cilido që do të pretendonte që të shpallë mbret, dhe aq më tepër Mesia, do të sillte kundërshtim nëse dikush nuk do të provonte
se ishte pasardhësi i mbretit lavdishëm, i mbretit David. Në librin e 2 të Samuelit, Perëndia premtoi se do të ndërtonte një fron nga prejardhja e Davidit, që do të zgjaste përgjithmonë. Shtëpia jote dhe mbretëria jote do të bëhen të qëndrueshme përgjithnjë para meje, dhe froni yt do të jetë i qëndrueshëm përgjithnjë. Dhe të gjithë ju denjtë ishin të bindur që ky premtim do të përmbushej tek Mesia. Një tjetër që mund të kujtojmë nga kjo listë gjatë emrash është se pikrisht cili do nga ne të kuptoj se Zoti Krisht ishte një person historik i cili u shfaq në një kohë të caktuar dhe në një vend të caktuar. Prandaj dhe kisha e shenjtë këmëngul kur përmend gjithë brezat për të treguar që Jesu Krishti ishte një person real. Perëndia erdhi dhe ndërhyri në historinë e njerëzimit në një kohë të caktuar dhe në një vend të caktuar. Dhe kjo ndërhyrje, meqense Perëndia është Perëndi, e ka përcen historinë dhe mbetet për të gjithë kohrat. Perëndia nuk ka të shkuar dhe të ardhme, gjithçka për të është e tashme. Madje një e tashme që gjithse kush nga ne të ketë mundësin të marë pjesë në ngjarjen e Betlehemit. Për natyrën e njeriut u hap një mundësi tjetër e re, mundësia për të mundur vdekjen. Ata që kanë lexuar dhjatën e vjetër, ata që njohin historinë e njerëzimit, e shikojnë se në çfarë faza të vështira dhe të errëta kaloi njerëzimi, derisa i erdhi një shpresë dhe një dritë. Prandaj në shkrimin e shenjtë na thuhet se populli që qëndronte në errësirë pa një dritë të madhe, dhe ata që ndronin luginën e vdekjes dhe mbi ta lindi drita. Të mos lejojmë që kjo dritë të fiket, sepse neglizhenca e madhe që ekziston sot e largon këtë dritë. Drita në vetvete nuk shuhet. Ajo është e pakrijuar dhe burimi i saj është qenia hyjnore. Shqetësimet e mëdha, cmira, zilit, lakmit, ligësit, shpifjet dhe mashtrimet krijojnë errësirën e madhe rreth nesh dhe nuk e lejojnë dritën e Krishtit. Drita nuk erdhi për veten e saj, sepse nuk ka nevojë të ndriçohet, por të ndriçojë. Zoti Krisht nuk erdhi për veten e tij. Të gjitha ishin për ne, dhe këtë thesar të madh, këtë dhuratë të madhe që Perëndia na ka dhënë, le të mundohemi që ta rizbulojmë dhe ta rindezim në shpirt. Ajo është drita e cila ndriçon realisht. Zoti Krisht është fuqi, dhe Ungjilli i Shenjtë ka fuqi në vetvete. Nëse ne do të aplikojmë, natyra jonë do të ndryshoj, duke filluar në këtë botë dhe duke përmbushur në botën tjetër, ku gjithse kush nga ne do të bëhet i denjtë të ngjallet me trupin e lavdëruar, po me atë trup që u ngjall edhe Zoti ynë Jesu Krisht. Këto ditë që na ndajnë na Krishtlindja, gjithse kush nga ne le të mundohet t'i afrohet më shumë Zotit. Dhe ajo që afrohet më shumë atij është pikërisht dashuria që do të kemi midis nesh. Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, le të lutemi Perëndis këto ditë të ngjallë në zemrat tona një dashuri, dashurin për njëri tjetrin, dashuri që na transformoj dhe të na bëj jo vetëm të mirë për veten tonë, por dritë për gjithë secilin që qëndron në errësirë. Amin.